Impenjimi i fëmijëve gjatë muajve të verës konsiderohet mjaft i rëndësishëm. Një nga kontribueset më të mëdha të Gramshit të motrat veneciane ishin ideatorët e ngritjes së kampit veror për fëmijët e bashkisë Gramsh në bashkëpunim me vullnetarët të italian. Veçargëtimit kampi ka dhe synime edukative. Fatos Çoka, vullnetar, thotë se bashkë me dje me vajzë animatore të Gramshit në bashkëpunim me motrat veneciane, prej dy javësh do të jenë pjesë e kampit veror për fëmijë. Në bashkëpunim me vullnetarët italian, ky ka qenë ritual çdo vit, përveç vitit e pandemisë, të cilin nuk ka marrë pjesë. Këtë vit kemi filluar në fshat që nga fshatrat rrethinat, Skënderbegas, Shëmriz, Mashan, Galigat, Gjergjovin e Driz. E tani jemi për dy javë në Gramsh. Fëmijët janë shumë të gëzuar dhe shumë të interesuar për këtë. Kampi ka një temë edukative, të cilën ne po zhvillojmë dhe gjatë ditës. Kampi ka funksionuar më parë edhe në fshatra të Galigat, Driz, Mashan, Shemriz, Gjergjovin dhe Skënderbegas. Në çdo ndalesë të tij të veshit janë argëtuar mjaft